Policia rrugore e Tiranës ka ndëshkuar rreth 1600 drejtues mjetesh për shkelje të kodit rrugor. Për respektimin e sinjalistikës për këmbësorët, policia rrugore do të marrë një fushat sensibilizuese në shkollat e kryeqytetit. 10 drejtues mjetesh janë arrestuar nga policia në Tiranë, ndërsa janë vendosur 1556 masa administrative për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Arrestimet janë kryer për shkak se drejtuesit po qarkullonin në gjendje të dhëur. Ndërkohë, sipas njoftimit të policisë, masat administrative janë vendosur 131 masa për mosvendosje të rripit të sigurimit, 93 për mos përdorim të kaskave mbrojtëse, 189 për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit, 52 masa për shpejtësitë të normave të lejuara, 104 masa për parakalimin gabuar, 11 masa për shkeljet semaforit, 10 masa për drejtim mjeti në ndikimin e alkoolit dhe pjesa tjetër për shkeljet të ndryshme. Janë pezulluar 78 leje drejtimi, nga të cilat 52 për shpejtësi të normave të lejuara, 10 për pije alkolike, 16 për shkeljet të tjera. Policia rrugore e Tiranës në vijim të masave për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore dhe të ndërgjegjësimit të komësorëve për të respektuar edhe ata rregullat e qarkullimit rrugor në ditët në vijim, në kuadër të masave për rritjen e sigurisë rrugore për nxënësit e shkollave, do të ndërmarrë në bashkëpunim me shkollat një fushat sensibilizuese për këtë qëllim, thuhet në njoftimin e policisë rrugore të Tiranës.